Imeritës, po kjo ish një ashtu të shkrumë. Jo, bëjtë kjo se ka fe më ngrua, ka, a e ti. Halil, kalzora ti a dy që të kalë bërqy ty mas shumë lëret më njështë që dhe publiku që lëra se tu të ngëta. Nuk ka me veti kur gjo. U vëllaj paska, i paska veshkat, veshkat, veshkat. Veshkat po. Ja, që një vesh, që qëtra. Kalzoj dy që të kalë bërqy mas shumë lëret. A falu e jo. Që dan atë me poezi. E para më ka pëlqyer shumë edhe më pyeti një shok tha kur të rrehet Bruce Lee-ja me Chuck Norrisin kush fiton? Unë analizova Bruce Lee-ja ja Lili fiton tha. Edhe e dyta? Edhe e dyta tha Lil Budakova shumë preciz, aq preciz sa që e ka fshon burrëtin në shpinë. Halil, Valeon, e pse ta mërmene që përshkruin bashkë për ty për qështu në Facebook përshka? Po, në vitin 2000, unë më në vitin 2000, po, mjerë pas luftës, erë një suedeze në Kosovë edhe boni një seminar për film, dhe shka, pika shumë shkurta, mësë marë po, edhe unë jam pak i nadzi, kështu në kuptim pozitiv, gjithmonë, na ofendoj, pak, tha, se di, tha, na kemi bo një film atje, kështu, ju a ka aktor, këtu, a s'ka, di shka, thash, po mërë që s'ka, a s'ka aktor të mirë shumë, bili, cilë t'jan, thash, po, thash, e ke pas Abdurrahman Shalën, aktor i cili ka luajt në Before the Ray filmin, ju e dinit Macedonia dhe ka hyja i film mes në 5 filma për Oscar. Po. Edhe një aktor i shkelqyshu me ishi u t'avis, pa mërësisht shqiptar, po, rolet më të mira, do më edhe e ka ndarë gjithate. Tani, Bekim Femiu e tjere, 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 Enver Petrov, se më të cekim tjere. Tha, ta shdit i qka ka mu ka, pa jo, tha, po mirë be, tha, po ju, i boni do filma, tha, veç dishysh me tradita, me do drama, me do asin, tha, s'kini filma aksion. Tha, shta shem të e bon, vërte, si shta të e bohesh, tha, shkemi të e bon një filma aksion, po qysh, tha, shkime po, disa mujë dhe premjera. Edhe prej asoj rrugës jem do prej asoj, mua ishim me disa kolega aty. Kam shkuar te film çështë çështë. Kam shkuar te një shok jam edhe dramaturg normal, te një skenarist Visalin te në përshëndesa atë. Edhe kemi shkuar, edhe kemi bërë një mosha të rrezikshëm. Edhe besoni ai film nat vakt e ka thy rekordin e gladiatorit. Ose janë statistikat. Edhe janë statistikat që ne mona për te. A po të bën nervoz njerëzit ku po shkruan? Edhe e kam thyer dorën xhirim që e kam alo kesh dorën. Këmë posë pasurë, po që? Mua! Këtë, jash nësha! E, sa jam në kohë, krani pak ma gjonë, pak ma lërgë, një bërtolet Halil Budakoves, për bëj për atët Halil do sleka qështu. Që në shpi bëj sleka të në kranistja, e gati? Që për shtrina? Hop! Që unë për bëj kështu? Njo? Që edhe njo? E, Halini ku të bëj sleka, këj vich rrin, e to kalive. A vëdim, Halil, Jehona, cilat bërsoletat kanë pëlqy për Halilin? I kësha njës me publikun, hajde publikun, ja u kësha bo një pytje, ma ndë i që e din këta mirë, që se din ja u tregoj unën. Kush e din sa vjet i ka Halil Budakova? Sa vjet i ka Halil Budakova? Chuck Norrisi? Jo. Stash kush e din po, sa i ka? Halil Budakova i ka kret. Sa vjeq e kret. E, Halil, jehon, disa barcoleta shkëput nga për Halilin. Halini për shemull, ajo rëlli që është Paris Dock, e ka kalu për një orë me Orbitrek. Ashtë të vërtet? A ti din duhet disa barcoleta? Që Valbori? A je vje, Valbon? Më zëj me kish. Pse? Unë e di. A din e barcolet? Jo, s'kuzëj me kam të zëmë. Si shë kalëzëm a bu? Po a? Qështë do këtë ty qështu me t'i thonë Valtonit? Sa është aja për mu kalëzu për emision? Se është... Mu në këshje djali edukun ti ma akademike shë... Jehon! Po më pëlqenë do treja që ka ndalë, që pi dedikohen Taman Halilit, se në fillim ja pa të njësë gati të ankon i përsërishin që ato u Chuck Norrisit. Një që dhe gjova ta shkove të fundit, tanë edhe në Apple, kër shkon me bledi qka Halilit, nuk gudzojmë ja mullën e kafë shume, po të pljohë. Halil,
Nëse ka ndërhyme publiku, a bojnë me bo pyetje shka dojnë publiku? A ka dikush publik? Hajde, a ka trejma që folin ma Halilin? A ka dikush publik që ka qitë prej vetit një barcelet për Halilin? Vesh një moment, ta bjerë mikrofonin. Mosu tut. Kom të zhu që kur ke ngorë rëdhë bote e ke nëzon vetën dyherë. Po, Alin, të dëgjëm një tjetër? Më falë, më spore. Sera më falë? Apo këte që i ki punë, më një pisë kjoja? Po tutët, po tutët. Kom të gjuhë që jahuja e ko një mitë dë vetën, dhe qanë. Edhe ko jahu edhe halilbutakua.com. Pasë të, pandërit. Pandërit, dhe më thonë kja shihëm ma vonë. Halil! Kur bëhët varrimi i këti fardjali? Ta din, ta lajmërojmë. Grupin e gjakët ka bëta ndru. Të kalëzën ti. Peç. Oje, hold. Kur po i thoni ta në kona, apo të pengon, apo të pengon, shumica, është një farë thonje, any publicity is good publicity. O, nuk di unë është ka, anë vishë ka hupi. Unë e thashë originalin, thashë për përkëtej. Çdo publicitet është publicitet i mirë, kështu që mu po ma vërmendja që shumë njerëz kam pas kureshtjen, ma ndeme me kuptu saktësisht kush është Halilin, është ta mosha të reja që se ka njohë ma herët, në bazë të barceletave që e mbo për të, e ma ndej, kanë mujtë me vrejtë dhe qëfar aktori është. A me ndonë që është ashtu Halil? Se kuptohë bashkë mirë. Po, aktori... Për këte e pesim se s'kutoj me folë, ma. Jehon, tia, neve gjetëm e lakë guza. E, paramendonin 1.60 m me marë mushty me Halilin dhe besimin, s'ti qësh... Halil, s'ti qësh me marë akusimin. Pojen, Halil Butakova ka shti gastarën në ndreq. Femna. E boni një pytje, asur se kuptova, e vore, më falë. Përdu me të pështupi Halilit. A mundet me të dokë që edhe këto barceleta, cilat po bojnë për ty, mundet me qenë publicitet i mirë për ty, për njerëzit që nuk të kanë njoftë ma herë. Se kuptova, për të thujme? Se kuptova. Bravo, e vore! Jo thatë të... Mu thamë të goja, kështë në të njako. Jo thatë të ma herët që nuk ka reklam të keqe, o shumë e vërtet. A, më pas ke kuptua. Po, po. Nuk ka reklam të keqe. Gjithë shka që ka flitet për dikon, dëmonë me vetë faktin që flitet ja vlenë, ndoshta. Po problemi është që, ndoshta, po mendoj, nëse dikush, unë se kam hapat website, e ka hap dikush ose di ende, një dit një shokë më tha, a të regoj kush? Po. Thash më sumë ka të zëma mi. Se, Halil, shka i bon ati i më bëmi gjithë? Jo, kur që. Kur që ishë. Ja jopim datën. Për shemë, të më bëmi ditë, kush është aj? Qa më kështë e bo? Ja, që që të kovë. Visa, a kjithë ti një përqëllet? A do mi kalëzu me mikrofon, a pa mikrofon? Qe me mikrofon? A do në përqëllet muzikore kështu? Ja, e shkurte. Hajde. Shumë i shkurte, e niva para 2-3 ditëve. Shumë ka pëlqip. Tha tash televizionat e ri që kanë me dalë, s'ka me shkru mo HD po HB. Halil Butakova. Bravo. Halil, gjithmon falenderus për konë që nga ki kushtu, gjithmon falenderus për guximin, punën për kushtimin, edhe për hapsirin që nga la. Me fol. Qartë, që po e bërë. Se me marrë vesh, ma ka bosh ka dush fol. A ka kush bo pytje ati që ju ka mërzit jeta, në të bën pytje. Fol. Po? A është të vërtit që e kini motë të qari? Të falë të qari? Fa, a është të vërtit, a është të vërtit që e kini motë të qari? Jali ma jo. Une du me të regu, kafështë janë shumë të mira,
isha njëherë në Shqipëri, nëse më lejohet me tregu, te një regjisor shumë i njohur, edhe ishim drek. Ai kishte një tavolinë të madhe, edhe ajo e mbulume me një çorta që mbulon tavolinë. Mbules. Çfarë burr? Edhe ulëm tavën të pi supën, ëh? U më lpin diçka këmbëve. Ishim rëndësejt, ja, s'ka u posë, s'ma rogë e sa, ishin familje shumë e ngritur ata. Po? U vup, më ka dorë vishë për të qeni, që të qeni. Edhe ju më që, ta, që në qeni madhë, edhe pej aty, në shpis maj asë qeni, asë madhë asë kur, mi ka të pranua. Krytë e qeni, që të qeni mërë, a? Ani, a qeni kja? Jo çan shtëpi pa ishkon në mbulojse ato. Po të tërë këto. Jeru ul këto si livresa i eksa kom kur mas diku është kurt. Fufu pa livresa zara ato me sigurisht me kom ata. Ku vup çanit ku pse ti çon. Ai famos ke frigo tha, është ti Jonia se po juga po ti s'm ka zonë.